shkruan me robazë. Drejtuesi aktual i Spakut Arben Kraja është përpjekur të mbajë një distancë nga ato që ai quaj ndërhyrjet ndërkombëtare në agjendën e hetimit të Spak në funksion të justifikimit të moshetimit të Sali Berishës. Në intervistën e tij, zoti Kraja vë theksin tek pavarësia e prokurorëve në objektin e punës së tyre dhe në të njëjtin kontekst thot se nuk ka marrë udhëzime nga ndërkombëtarët për hetime. Ktu ka vend për dy sqarime. E para, Spak nuk mund të marrë udhëzime as nga të huajt as nga shqiptarët pasi e dim që është një institucion i pavarur. Por ai është një institucion hetimi i ngritur në kuadrin e reformës në drejtësi, për të cilën është modifikuar kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe i është lejuar SBA dhe Bashkimit Evropian të jenë mbikëqyrës dhe aprovues të disa hallkave të drejtësisë. Për këtë arsye, qëndrimet dhe rekomandimet e SBA-ve dhe BE-s ndaj reformës në drejtësi dhe agjendës së hetimeve nuk janë ndërhyrje, por detyrim i tyre. SBA ka deklaruar se reforma në drejtësi në Shqipëri është interes kombëtar i SBA-ve. E dyta që lidhet me pikën e parë është se autoritetet më të larta zyrtare në SBA përfshi zyrtar special të SBA-ve që merren me Shqipërinë, siç është zoti Escobar, i kanë kërkuar drejt për drejt drejtësisë shqiptare të hetojë Sali Berishën. Si person i shpallur nga SBA, persona non grata për korrupsion madhor, bashkë me familjarët si minuesi demokracisë dhe shantazhuesi sistemit të drejtësisë. Ky është përcaktim zyrtar në dizajnimin e sekretarit të shtetit për Sali Berishën dhe familjen e tij të korruptuar. Spak, i cili ndërmerr hetime dhe nga indicie nga shtypi i ditës nuk e ka parë të udhës, të konsideroj indicie dizajnimin e Sali Berishës, Liri Berishës, Argita Berishës dhe Shkëlzem Berishës si të korruptuar për shkak të përdorimit të pushtetit dhe SPAK-u, ti nënshtroheshin hetimit pasuror, siç është bërë me Yllin Droqin apo me ish krye prokurorin Adriatik Lalla që janë shpallur anon grata. Pra nuk ka nevojë që SBA apo BE të ndërhyjnë në prokurori dhe nuk e kanë në kulturën e tyre ndërhyrjen. Ato e kanë bërë publik Berishën dhe familjen e tij si objekt hetimi dhe kanë kërkuar zyrtarisht që ai të hetohet. Fyerja që përpiqen t'i bëjnë eksponentë të hetimit në Shqipëri, institucionit të dizajnimit anon grata me arsye hetimin banal që duan fakte, është dhe më e rëndë pasi hetimi niset për gjetur fakte dhe nuk priten fakte që të nisë hetimi. Akoma më e rëndë është situata kur një tjetër shtet perëndimor me reputacion të paqortueshëm në drejtësi siç është Britania e Madhe e ka shpallur Sali Berishën persona non grata për lidhjet e tij kriminale në politik në një letër të detajuar me akuza për të dhe rreth 14 bashkëpunëtorë të tij kriminal. Përsëri nuk ka asnjë proces hetimi të nisur ndaj tij. Nuk po flas marrjet pandehur apo të shpallur fajtor, por nisi e hetimi. Dy shtetet më të mëdha dhe më serioze të botës, dy drejtësitë më të certifikuara të botës si të paanshme, e kanë shpallur atë hajdut dhe njëri me lidhje kriminale. Nuk di se çfarë indicie për hetim kërkon më drejtësia shqiptare. Bëhet fjalë për një njerëz që ka vrarë në mes të bulevardit. Është vetë lavdëruar që ka vrarë dhe akoma e sot e kësaj dite asnjë prokuror nuk e ka marrë në pyetje për informacion dhe ta pyes ore pse vrave. Dhe akoma më keq nuk e di pse vazhdojnë të fyejnë dhe po shtrojnë perëndimin më keq se sa Sali Berisha, duke përdorur retorikën e tij të fakteve që duhet u asjell dikush. A thua se këta që ne kemi në krye të hetimit i kemi drejtor arkivash e jo prokuror? Perëndimi nuk shpërndan udhëzime për hetime. Perëndimi e ka hetuar dhe ndëshkuar Sali Berishën. SBA ka kërkuar zyrtarisht të respektohet standardi i saj hetimit ndaj Sali Berishës. Spak nuk e ka bërë. Të tjerat janë justifikime të dobta. Berisha i ka më të mira se sa vetë Spaku justifikimet për mos prekjen e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.